Ditën e sotme në qytetin e Pogradecit, policia e këtij qyteti ka ripërsëritur këshillime për subjekte të ndryshme si bare dhe restorante dhe hotele mbi masat e vendosura kundrejt COVID-19. Efektivët e policisë kanë shkuar pranë çdo subjekti ku kanë këshilluar stafin dhe pronarët e tyre, gjithashtu i kanë njohur këta të fundit me masat e reja të vendosura nga Ministria e Shëndetësisë. Efektivët e policisë pas marrjes së kontaktit me përfaqësues të subjekteve i kanë këshilluar konkretisht atyre që aktivitetin për bare dhe restorantet ta kryejnë në ambiente të hapura ose më konkretisht larg godinave të subjekteve në fjalë. Dezinfektimi i shpeshtë ishte një tjetër këshill edhe nga përfaqësuesit e policisë së shtetit në Pogradec. Nga ana tjetër, përdorimi i maskave dhe dorezave për stafin dhe për klientët ishte një tjetër këshill edhe nga oficerët e policisë. Nga ana tjetër, vendosja e tavolinave dhe karikeve në distancë është një tjetër mas që duhet marrë nga subjektet bar dhe restorante. Gjithashtu pronarët e subjekteve u njohën dhe me sanksionet në rast mosbatimit të këtyre masave. Dhe të ministrës të shëndetit për shërbime në lokale. Nuk ju lejohet shërbeni brenda lokal, vetëm jashtë, dhe ju duhet jeni të pajtur me maska dhe me dorëza. Në rast të fundit do të merrni gjobër sipas autorëve ligjore në fuqi. Ju falenderoj për mikrofonin.